disa opsione janë pyetje, ka opsione me bë sukën Prishtinë që e kanë bërë me pagesë, ka opsione me bë me partneritet publiko-privat, ka opsione se me ka bukur problem me parkingje Prizreni. Po, e vërtet. Qytetarët që duan të vinë në një qytet ku ka shumë aktivitete kulturore, mbesi tu e vërtet, është kjo. Në këtë drejtim ne kemi bën një plan të mobilitetit në bashkëpunim me UNDP. Edhe një kompani private shumë profesionale ka prezantuar para disa dite. Ata kanë bërë matje edhe kanë identifikuar ku janë ato fytet e ngushtë në trafik urban në qytetin e Prizrenit, edhe për me liru ato kanë rekomanduar disa parkingje të mëdha në hyjmet të qytetit, edhe pastaj nga hyjmja e qytetit nga i parking me trafik urban me lëviz drejt qendrës historike të qytetit. Dikush prej komunave duhet më bëni zgjidhje për parkingje, edhe kush e bën e para, edhe del mirë, duhet më duart rokit për shkak edhe Prishtinës, pra edhe Prishtina ka një tim problem. Duhet më marr si model. Komuna, po. Edhe mund të jetë si model më pas ai për komunat tjera. Po zgjidhja që ne jemi të dashur me implementuar është kjo. Jemi të dashur me bën një ndërmarrje për transport publik. Jemi të kontaktuar diku planifikojmë diku rreth 30-35 autobusa 3 dvegjel për lëvizjen e për qytet. Mbrana këtij mandati, po fol. A mundet më bëkë mbrana mandatit këtu veti që ju kanë me dispozicion? Ndërmarrja me autobusa, ta autobusat e vegjel 35 do të bëhet, unë besoj shumë që do të bëhet mbrana këtij mandati. Kurse çështja e parkingjeve në hyjmje në katër anë të qytetit, kanë një parking i madh. Unë jam optimist se do të arrijmë të zhvillojmë edhe mandati tjetër. Nëse fitojmë, po besoj që fitojmë. Ose të nisë këtë mandate me pastaj kështu shpesh bartë të projektet. Mirë po është një qashtje shumë e rëndësishme që kur të zjedhe ma ta... Qështë mirën paret, ka mirën paret për të autobusat të rinë, se bukur shumë, 35. Pa ty ka disa opcione. Ka opcione që kompania që e bën investimin e financiën... Se Prishtina i ka bën me kredi. Po, edhe na me kredi, mirë po kompania e cila neve autobusat në shet, faktikisht na financiën, edhe na s'kem nevojë me marr kredi prej banke, po marrim kredi ja paguim pasaj kompanisë. Kjo është një opsion. Opsion tjetër është me marr kredi, mvarësisht prej kushteve, mvarësisht prej bankave, tash jemi të analizuar çfarë rrethona, edhe çfarë kushte, edhe çfarë kredi, çfarë kamata, cili opsion është më i vlefshëm, mënyrë që njëri prej tyre me implementu. Mirë po, kjo është e rëndësishme edhe se lidhet me agjendën Green për me i inkurajuar qytetarët që sa më pak më përdor makina në përqytet, se dhe ashtu kështu rrugët janë me kapacitet vogël. Po jam optimist që do të arrim të bëjmë një zgjidhje në këtë drejtim. Po, parkingjet janë një çështje kyçe, për mos më thonë kritike. Po. Do t'i adresoj disa pyetje tjera, me që jemi të kje trafiku e të tjera, kemi pasur a ka projekt për t'i prishur shtrufa të afer stacionit të autobusave? Lokacioni afer stacionit të autobusave, ku janë përveç tjera është dhe shtrufat, është një lokacioni malë, i cili nuk është krejt pronë publike e komunës, ka aty edhe prona private, por një pjesë është pronë e komunës. Tash për vitin e ardhshëm, ne e kemi planin për me renovu stacionin e autobusave. Do me bëni investim serioz, me renovu stacionin e autobusave, edhe përveç tjera që dhe autobusat me hinja dhe me dalë për stacionit. Për lokacionin ku janë shtrumfat për momentin, jemi në bisedime me investitor privat, mënyrë që ata të investojnë, kurse ne përmes partneritetit me arrit me bëni marveshe që qatë pjesë që është pronë e komunës, me adhona atyve, ata me ja bashkan gjitë pronave private të vetat që lejkan, kurse kompenzimi që bizneset e japin, dikur silët mes 25-30%, dhe më thënë jemi në bisedime që në atë lokacion me bëti shka të mirë, e kjo do të anën kupton të edhe një parking në toksur me disa qinda parking që 300, 400, 500, varsish prej zidhës arkitektonike të cilën kemi ma zbatu, po definitivisht e kemi si pik referu se qatë lokacion, bashkë me lokacionin tjetër, kërshisht qendrës sportive në Prizren, që është diku një hektare gjys, edhe që është një lokacion shumë i mirë, edhe përpresim me bo një projekt mirë, i cili përveç përfitimit të të zbukuron të edhe qytetin në hymja edhe kërshisht qendrës sportive. Po, lirimi i biletat të autobusve për pensionistët? Në momentin kër e bojmë këtë ndërmarjen, edhe implementojmë që të projektin me këta autobus të ri, edhe për pensionist, edhe për studenta, do të ketë beneficione, do të ketë zbritje të biletave, për levizje në mbrenda teritorit të komunës Prizrenit. Po do me informu qytetarët edhe juve, po, se trafiku urban tash për tash i ka 5 vija, 5 linja. Me një implementim të planit të ri duhet të ketë diku 8 apo 9 linja, mirë po linja që levizje në përqendrat të qytetit do të kenë frekvenca ma të shpeshta të nisjeve, edhe me këto logarisim që kemi me inkurëju qytetarë që ma pak mi përdor makinat private, e ma shumë autobusat, ose bicikletat,
edhe me liru pak qytetin mes me pas ndotje që është madhe, po përveç ndotjes mes me pas edhe numër të madh makinave se po shkaktojnë një farë lloj kaosi. Në drejtim veç e kemi në këtë drejtim, një hap veç e kemi bo, se autobuset ndërurban nuk kalojnë më në përqendër të qytetit, për shkak se kemi deblokuar rrugën e tranzitit, që se u kujtohet e shtëpia që kemi largu, edhe autobuset ndërurban ta shkojnë ka rruga e tranzitit, për mes lagjës Arbana, dalin të lagja Dardania, edhe vazhdojnë për Prishtin, që është shkarkusa dhe kudo qendra historike, ku përpara kanë kalu autobuset dhe kanë lëviz me shpeci ka 5 km në orë, tu dosh në gjdo meter me morë kanë i dhëtarë, edhe kanë pengu lëvizin e makineve në përqyte. Rruga transitit, kur do të kompletohet? Rruga transitit është kompletu. Për mendi këto rruga kanë me shku autobusat edhe. Rruga është kompletu, mirë po në kam jetë një lakë përqyte. Se ka qenë që 10 vjeti e blokuar, apo jo? Jo, ma te prej ka, 15 e kusur. Ajo rrugë është e deblokume, është e lidhne, është asfaltume, është e shtrume,